Monumenti i Lule së parë është ekspozita e... Që që? Prej mësyshit e kemë, Florent. Veç... Mate sot zunë e sa. Po pesh... E kanë kuptu edhe Lule që onë nuk për zona, ma? Dojnë diçka du të mendojnë këtu, bile le të rëzohemi na. A që unë e mena, unë e mena. Unë e mojnë. Diri sot e mojnë, diri sot e mojnë a Lulën. Peshohim ekspozitën e artistit Asret Ismaili, e cila është hapur mbrëm në galerinë e ministrisë dhe ku si zakonisht edhe këtë heru paraqet teje ti veçantë.